Kalyan. Bak bu sahtec yüzü. Oh. Çiğ Kalyan. Yortec yüzü ya. Po. Vet yorda. Po, po vet yorda. Aydın Bobby. Po, po, po eden. Eh. Oğlum, mi... yeli ol. Hadi, hadi mi? Yok, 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 yok. Yok, yok, yok. Yok, el olu me gjyshi, pa qike në vetë, ku sa orë në po gjyshi. O gjyshi, Samir, është të shpia jote. Kje mu knosh, kje mu knosh veqë në ti. O, dur lusët. Kom bo djarë trista. Hajtë marë më shumë lëdhë. Ufa. Bob, po shkojnë të abe. Shko, shko bire. Hajtë. Qika jam, gjyshi gjithë është i mirë. Hajde, hajde shkoj mrenë se pushuem e kemë shku në shiturë. Alo. Alo, Borim, si jeni? Mirë. A do rrini dhe shumë atje në fshat? Po do rrim edhe pak. Nga që Anjeza ka dëshirë me nejtë edhe pak. Okej, okej, po problemi e se më duhet makina për të shkuar në punë. Okej. Okej. Po s'ka problem se kësa e rave të shkaj me taksi. Në regullë atëherë, do rrim edhe pak. Okej. Ciao, ciao. Ciao.
Babi! Shpirti babet. Që mund përqenë me ne këto? Ti shka unë poli me dyshin. Zemra jem, dëgjo babin. Ne këto në fshat kena me arë sa herë ti të kesh pushim shkoll. E di që të përqenë këto? Po ti dush me shku shkoll. Këto s'ka as shkoll, as s'ka njerëz në fshat. Po mu nuk pun vë njerëzit as shkolla. Zemra jem, ti dush me shku shkoll, e me mësu, e mu bo e meqme. Bole e meqme jem. O gjysh, a jem bre e meqme? Po bre qika jem, po ti je vojza ma e meqme në bot. Po, babi po thot me shku në baris. Dëgjo, babin do t'me dëgju, se edhe te ki babin e meqme. Po du me nejt me ty. Qika jem, edhe un po du me nejt me ty. Po, prindi gjithmon jam e ndën ma të mirë në fëmizve. Kështu që, dëgjoj e babin. Bob, ma bërë në lalë. Shkem të fjollë. Unë vërtet, jëm leje më rritë në këtë vend. Ymri më rritët kërë jëmë këtu. Po ishë një pe kam zërë. Po mërë molli, shumë po mërë molli për anën. Kena me orë sa herë t'kena mundësi, sa ma shpesh. Ta shke full, valla. S'ki që me thonë kur zhvesh, më s'mër balidin. Hec për këtu ujtë, s'ki kujdes më zhuk kapë në najkanat e jarë, se me njerë të këthejtë. Si tu me molli për ty, ka me rejdi. Jo, hajtë, hec. Hajtë, gjik, që ljarë. Thonë e bërë një bombës, okej? Si da për këtu ujtë drejtë, vasë si kërë të mëshme. Okej, hec. Hec, gjik. Mirëdita, Rebek. Mirëdita. Do të hysh? Jo, faleminderit. Vet isha shqetësu për Anjezën, deshën me po. Anjeza është mirë. Kishte shkuar në fshat e gjyshit pa na treguar neve. Po, sa më gëzove. Mendova që i ka ndodhur ndaj gjë. Jo, asgjë nuk i ka ndodhur. Po, më bën përshtypje si ka mundësi që është larguar nga shkolla pa e vërejtur ti. Po, ajo nuk ka ardhur në shkollë. Në rregull. Mos u bëj me rak tani, sa ajo është okay. Do të hysh? Jo, faleminderit. Ditën e mirë ty. Asgjë, ditën e mirë.
A, qani që kaka. I martum, plus edhe thmi paska, edhe halosin e nënd. First roll. Dorën kaci. Po ti kaci si e? Doherë u kapëshe për bisht kacis. Gjem, falj që ka po danë. Sa mirë më thirë emrin, Gjem. Doherë më thërshe Gjimi. O lej këtu doherëshet, falj që a i ka danë. Qka po do? Ti e din qka duen? Ti kur nuk e ke di qa ke dosht? Lira, easy peasy, mosu qart. Ka ku mu qart? Qart mi ma vëndza mar. Lem rahat. Mos më fal për dhe herë, mos më fal për atë herë se ti e din që ai më ka pos pare borç dhe me ato pare që mi ka pos borç, ja kena pos, unë ku pos njetë mi hergjit me ty, mu knaq me ty, me shku ka mës me ty, mu knaq, ai e ka meritu plumin, edhe ti, për këtë unë asë nuk i po, asë nuk i ni, edhe. Ka dal, ku po shkanë? Gaj, qa po këshurë ti, gaj kjerët! Dal! Pa dal nga njerë po kryi punë me të në dalë. Sukat. Ka kohë edhe për këto. Nisëm. Burim,
Është mirë të gjesh një punë tani. E di që e ke shumë vështirë të fillosh çfarë lloj pune, mirë po. Edhe kamata e kredisë dhe shpenzimet janë shumë të mëdha që ti përballon vetëm me rrogën time. Duhet të gjesh një punë. E di. E di, po deri sa të gjej punën, jam marrë babës pension. Jo, ai nuk jeton më me ne tani. I duhet për vetën e ti. E vërtet. Burim, të të pyes diçka? Pse nuk i merr ai dy pensione? Ai ka qenë edhe mësues edhe veteran. Supozohet të takojnë dy pensione. Është rregulluar me legj që duhet të takoj vetëm një pension. Edhe këto ligjet e Kosovës janë kot fare. Ta qëllë, doktori? Jo, jo, mirë jam. Hajde, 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 shkuj në sopë. Merja të ishë. Po. Merë frumë të herë. Kolle të? Edhe herë. He, doktor. Vaj dhe është të vërë pak. Mi këshilloj si për cilën gjendje në spitalë. E bëjmë disa analiza edhe shofim pastaj. Njësër unë një kujtësarë dhe shofim komplet diagnozën. Në rejtë. Bërdojmë laboratorët? Nuk në shakë e mërë qak në herë? Jo. A tutesh? Jo. Nuk të dhamë? Nuk është kur gjo? Mosu tot, nuk është kur gjo kjo, nuk të dhamë. E i gati? Po. Dinte? Jo. Rregull. Burim. Kemi bërë disa analiza dhe se kemi vlera jo të mira. Anjeza sonte duhet të qëndroj në spital. Nesër do t'i bëjmë edhe disa analiza tjera. Mos i mbretasni, do t'i kaloj. Faleminderit. Do t'ju përcjell deri te dhoma. Hajde. Vazhdojmë. Alo, Bob. Po, hajde, Burim. Mas të bëjsh e gjumë në përbjër. A ke fjetë dhe Ale? Jo, Ale qutë jam, Bob. Që fjetë, a i mirë? Mirë, mirë jam. E, që shurdona? Mirë është mirë. Flejtë është në dhomë. E, mirë shumë. Se, të shkatë së po pëjmë bërë hanë, Bob. Jo, be, Bob. Shkojnë vesë vete, ona. Jo, be, Bob, më së bërë marak. Flejtë, lirë. Jo, bë, bë, kur gjës është, sa e të kish nevoj, therëm, e së problem. Po, po, ani pra të notën e mirë e të fola. Ani, bë, urna. E qatë ma unën e mos e përës gjumën. Po të kry me e ki, bë, hajt, notën e mirë. Kushtë në telefon? Bob. Hajde tani.
Alo? Alo, po. Mirë më nxez. O, mirë më nxez, Jolem. Mirë më nxez. Si, ne jeni mirë. O, jo, bre, birë, jam mirë, po ka le edhe këtu, hajtë, që mas ta mirë. A, që i ka gjyshit të... O, Allah, edhe mu për e herëm ka morë molli për onden. E, se s'ka ka shku në shkullë e sënë? Shako? A? Ani pro se që pëvimin e herë për nisme. Ani, kulli thim, ani që u nisa. Po, po, i mora të gjitha pa më rakë. Ja, tani po hip makinë, qa? Më falë, zoj. Më i minron një dy lafë me ti? A po, zotri, vetëm pak shpejt se jam e shungut. A po, po, shpejt, shpejt, shumë shpejt. Më socialirë. Më socialqikës. Shoqja e burit tënde. Po, ju kuptoj qëfarë do në thoni. Po, nështë ta që kërkuat shpejt. Vëdin, unë së deshta me ta qitë pak ma rotla, po me se kërkuat shpejt, nështë ta s'kuptuat. Do në pak ma shpejt, a, ma nga dalë. Kush jeni jo? Kush jam unë është hister. A të spjegoj pak më nga dalë, nështë ta e kuptan? Qëfar ka? Zoj, është mirë me kontrolu pak burin të gojë. Po se kontrolove ti, kontrola jo. S'po kuptoj. Po në vërdet, asë në s'po kuptoj. Një bori martum, me të plasë me thmi, me s'kurtullosit, nuk i ka hije. Qëfar do një të thonit, qëfar nuk është në regull me burin tim? E po, buri juaj me mësusin lirë, ca shkendia, kanë filluar, dhe në thash, për a lajmëroj, ta kini me dije. Mësues e lira me burin tim? Hapi sytë, zoj. Ditën e mirë. Ka gjyshit, po ti je re, ti shnjusë shpejt, s'ka vy hiq më zmumbile. Po, ma ullodhe. Jo, për mi, po ku t'jua dhe gjyshit për cikën e vetë, për onën, për matë minjëren, ajde këtu. Tëkel, tëkel. E me të kjo orë t'i gjysh? Më ka pru pas e Ramadan me dronë tek ti në bërë spitalit tu. Alo? Kush është? Jam Ira, Janjesë. Mirë shumë, si jeni? Mirë, mirë, faleminderit. Disha me pyetë se nuk ka ndonjë dashur të shkoj. Është e sëmurë, jemi në spital dhe është ftuar pak. Ah, po, e ka shumë. Pasi po na marrat po rivë po vjen shumë gat. Ka të mu, inshallah shërem na më shpejt. I bëhet shumë qefi janë njëzis. Mësusja të shëronë në ardhë më të po. Mësusja? Po. Po, më në vjeshtë. Të presim. Si, një përgurem?
Jemi në pediatri, kati 2 numër 4. Në rregull, në rregull, trashi jemi atje mirëpafshim. Mirëpafshim. Dashur të na telefonosh për Anjezën. Pse nuk na ke treguar? Unë kam provu me e marrë telefon, po... tash... Unë i kam fajet. E kam gënyu gjyshin, gjyshin ka menu se ju e dini. Më falë, babi. Në regull është zemra, babi. Ka përfundu tash. E rëndësishme është që ti mu bu mirë. Okej? Okay? Rebek. Burim, a mund të flasim pak jashtë? Rebek, pse po i drejtohesh ashtu babës? Më fal, e kisha pa të keq. Burim, më trego çfarë po ndodh me ty. Çka me mua? Me ty dhe me mësuesin Anjezës. Çfarë? Dgjoj. Dikush sot më ndaloi poshtë hyrjes dhe më tha që ti dhe ajo keni filluar që... Pse, Burim? Pse? Kush të ndaloi? Çka tha? Që ti dhe mësusja keni filluar të keni simpati. Rebek, jam totalisht jashtë këtyre fjalëve tua. Dëbetuar, nuk kam asgjë me mësuse. S'po kuptoj sjelljen tone. Kam hallën e anës. Anës? Anjezës. Jo, anës. Se akoma e keni në mendi anën tënde të bukur. Me mua nuk e harove dot. Ta një kërkon të harosh në përmjet mësueses. Ja, erdi dhe këtu. Në banesi ishte, ta një erdi dhe këtu. Kjo që ka fajn edhe për Anjezën, edhe Anën. Mirdita, mirë falderit, si e një. Keshë shqetsu me për Anjezën, është mirë? Po, mirë është, rregull është, ha? Jo, disha me folë, disha me t'i. Shiko, mund ka ardhë dhe sot në shpe, një tufë me lullë dhe një letër. Kjo letër. Letër. Shiko, Burim, dikur e kom pas të lidhje cila ka përfundu, nuk e di nëse ai tip është të fillu të më pengu e ndë mu, po nuk jam e sigur nëse është ai edhe pse ai vazhdo me bo sot e atë ditë gjona të këqia. Burim, Anjeza po të kërkonë.